Në cilin fas ka qenë ky grup në kohën kur ti u përfshive? Ka qenë një periudhë 7 mujore që ishin 2-3 djemë nga themelusit. Dhe ka qenë realisht periudhë e vështirë, 7 veta, 8 veta. Është ajo që po nuk ke një aktivitet, nuk ja vlen vetë stërvitesh. Vazhdimësia. Vetëm ata që janë hardcore, themi që i ka hyrë në shpirt rugby-a nuk shkëputen, edhe kur janë 5, 4, 6 veta. Kush të mësoi rugby-n? Shoqëria në rreth parë që të lidh më tepër me kolegët ose me shokët, me vëllezërit. Pra për sa i përket të rinjve, bëheni ju trajner për ta? Jemi ne, po. Ndoshta me formimin e federatës do të ndryshojë kjo gjë apo? Aktualisht dhe pse nuk kemi një federatë, ne kemi trajner të licencuar nga Federata Europiane e Rugby Ligës, gjithashtu dhe arbitra. Mbështetje nga Federata Europiane dhe Federata Ndërkombëtare të Rugby Ligës nuk na ka munguar. E keni patur? Absolutisht, sepse Shqipëria është dhe pjesë e këtyre dy federatave me statusin observer, vëzhgues, që është stati i parë, por që është arritje shumë e madhe për ne, duke mos pasur një federatë, duke qenë thjesht një shoqatë sportive. Si luhet rugby? Rugby është një sport ekipor mbi gjitha, është sport kontakti, është sport teknik, fizik, agresiv. Është një stërvitje shumë specifike. Ti je i përgatitur për një ndeshje të mirëfillt, duhet të kaloj një periudhë 8 mujore, nëse individi është personi i cili ka vullnet dhe do të mësoj. Dëmtime besoj ke pasur gjatë kësaj periudhe? Absolutisht. Dëmtimin në gjurin e majt. Akoma dhe sot e kësaj dite e vuaj. E vuan. 3 vjetë, por njëri mëson edhe të bashkjetoj me vuajtje. Me vuajtje dhe dëmtime. Aktualisht, sa vetë i duani rekrim? Aktualisht grupi aktiv lojtarësh, po flasim për Tiranën, janë 24 persona. Nëse do flasim për aspektin e diaspora shqiptare, ka vite që luan rugby në shtetet ku janë, komunitet gjigant në Itali shqiptare, që nga moshët U7-a deri tek sinjorët që janë të rriturit. Angli, Australi, Zvicër, Gjermani, Francë, domethënë mund të përmend mbi 200 lojtarë shqiptarë. Ndeshje me rëndësi në karrierën tuaj në rugby? Udhëtimi i parë joni në Serbi, në Nish. Masat e sigurisë në Serbi normalisht ishte Tirana, eskorta policisë në stadium, kanë qenë skuadrat me antisomos, tifozët në shkallët e fushës ishin gjithë me karta identitetit. Tensioni dhomat e gjveshjes dhe diku të them ekstrem për neve, ishte një eksperiencë shumë interesante.